Në shkollë mësuesja po shpjegonte këto gërmat e alfabetit. Edhe për çdo gërm kërkonte nga një send, nga një gjë. Edhe thot, kush na thot një fjalë me gërmën P. Edhe thot ky Beni, ta them unë, zysh, ta them unë. Po zysha e diti që Beni ishte i çik nga goja kështu mi stres. Edhe i thot, jo ti Beni, le ta thot Zana. Edhe thot Zana, pjata. Këndshëm, këndshëm, thot zysha, okay. Kush na thot një gjë, një send me gërmën K? Ta them unë, ta them unë, Beni? Jo ti Beni, jo. Ta thot, thuaj ti tani. Edhe i thot, karigja. Këndshëm, këndshëm. Edhe më vazhdojnë me alfabetin, ai Beni tash i u lot mos më ngrejtë dorën. Edhe vje gërma O, thot, kush na thot një send me gërmën O? Edhe ço Beni prap, ta them unë, menohet zysha me O, s'ka gjë të keqe. Thuaj Beni. E thot Beni, orgazma, zysh. Ua më Beni tha, po orgazma nuk është send. Send nuk është, zysh, tha, po, këndshëm, këndshëm është.